Jam këtu për të përmbysur kastën politike. Mentor Kikia zbulon përpas skenat e rikthimit të bujshëm të Josefina Topallit. Gazetari Mentor Kikia ka komentuar krijimin e lëvizjes politike të ish-kryetares së kuvendit Josefina Topalli dhe risitë që ajo mund të sjellë në mjedisin politik shqiptar. Sipas gazetarit, ajo vetë është pjesë e kastit të vjetër dhe se Shqipërisi duhet një alternativë e re. Sonja Topalli tha se jam këtu për të përmbysur kastën politike. Kush është kasta? Kasta është zonja Topalli, shqiptarët kanë parasysh edhe zonjën Topalli. Të gjithë partizat e reja nuk sillin asgjë të re, por janë fraksione inatçore të njërës apo tjetrës pal. Vendi ka nevojë për një aktor të ri që të shërbejë si një alternativë mes dy polesh. Shqipëria prodhon parti të tillë dhe nuk interesohet në produkte politike të vërteta që do të mund të ofrojnë zhvillim, ka theksuar ai.